Të dashur teleshikuesë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Sot në emisionin ton Argument ka ftuar avokatin e mirënjohur Apolon Braho. Do të flasim për problemet e sistemit në drejtësi, për vettingun dhe për faktin që është një lajm i mirë që grupimi i prokurorëve të shoqëruar prokurorët të krimeve të rënda, SPAK, së fundi është arritur vendimi që në fund të muajit të ngrihet. Për këtë problemet e vettingut, problemet se si sistemi drejtësi ka influencuar edhe në moshapjen apo pengesat për aderimin e Shqipërisë në BE, do të diskutojmë me avokatin e mirënjohur edhe një herë, Apolon Braho. Zot Apolon, mirë se erdhët. Mirë se të gjeta. Është një lajm i mirë që më së fundi marrim një lajm nga drejtuesit e prokurorisë që do të krijohet e mundur së shpejti brenda muajit të krijohet prokuroria e posaçme apo jashtëquajtur SPAK. Siç duket kanë kaluar sitën e vettingut deri në 8 prokuror. A është e mundshme që të krijohet SPAK-u me kaq prokuror apo mund të fillojë veprimtarinë apo pritet të mbarojnë të gjithë kandidatët për të qenë antar të kësaj prokurorie procesin e vettingut? Ashtu siç e thatë edhe në pyetjen tuaj, kryetari i Këshillit Lart Prokurorisë, zoti Ibrahimi, deklaroi se brenda afatit 30 ditor do të krijohet struktura posaçme antikorrupsioni ose SPAK-u, që shkurt kjo fjalë. Natyrisht është një punë u bë disa vjeçare tani që po arrim dhe të shpresojmë që do zbatohet ky afat, që do të arrijmë në këtë përfundim. Të përmendim pak kushtetutën. Efektivisht, siç e thatë dhe ju, numri i antarëve që kanë kaluar me një fjalë që janë të gatshëm aktualisht për të filluar në këtë strukturë, që dihet çfarë do luftoj SPAK-u, me një fjalë, funksionarët e lartë shtetëror, dhe deri tani janë 8. Ndërsa ka një kontradikt të vogël, sepse kushtetuta, që është miratuar me përqimin e 2 palëve, me fjalë si pozitës së sotme dhe opozitës së sotme, ose të djeshme, se sot efektivisht opozita nuk ekziston më në parlament. Gjithsesi është miratuar që të jetë minimale 10 persona, pra 10 prokurorë të quajnë. Por, në para fakti janë 8 që janë të plotësisht të mundshëm për të filluar. Pra ka një devijim të vogël nga kushtetuta, por ky devijim është i pranueshëm dhe i mirëpritur. Më mirë të fillojnë 8 sot, se sa të presim dhe një muaj, 2 ose 3 që të kanë apo të caktohen përkohshëm pastaj, se prapë dhe po të caktosh persona që se kanë marrë vettingun, i bie që pas 2 muaj, 3 muaj, do një për ta nuk është garantuar që mund të haqesh prapë. Dhe më mirë një hap i ngadalt dhe i sigurt, se sa një hap i nxituar, të cilët do të fillosh nga para të krijosh kandidaturat e reja, të shpallësh vendet vakante etj. Këta nga ana e tyre, pasi të krijohen këta 8, natyrisht do zgjedhin kryetarin e tyre dhe do të jetë në kompetencën e tyre, sepse KLP-ja ose Këshilli i Lartë të Prokurorisë nuk e përcaktoi momentalisht sa do të jetë dhe kur do të fillojë data fikse që ata do të fillojnë, dhe e la në kompetencën e tyre. Është një normalitet në këtë rast, sepse ata do ta shikojnë, do futen dosjeve që nuk janë pak, dosje që janë në pritje, nuk janë pak, do t'i futen dhe do të shikojnë dhe caktojnë datën konkrete kur do fillojë veprimtarinë, e cila uroj dhe shpresoj shumë që të filloj brenda këtij afatit 30 ditor. Pse mendoni zgjatje kaq shumë vettingu? Ne do dëshirojmë gjithë që vettingu të bëhet sa më shpejt, por nuk është aq e lehtë që të verifikohet gjithçka për të kaluar vetting një person prokuror, sepse janë 3 komponentë kryesor, është gjendja pasurore që është më e diskutueshmja dhe më e kritikueshmja. Dhe ky komponent ose kjo këmbë e trekëndshit që ndërtohet vettingu është ajo që ka ngelur, nuk ka lënë të kalojë shumë prokurorë gjyqtar, pra është ana pasurore, është ana profesionale dhe është dhe ana morale, sepse ana morale presupozon a ke kontakte me persona të jo korrekt, me të dyshueshëm, pra të papranueshëm për sistemin e drejtësisë. Pra, duhet të marrësh këto 3, po gjithsesi, më pengusja ka qenë ana pasurore. Dhe në anën pasurore, edhe në ato 2 tjera, ana profesionale pak a shumë, e kam thënë edhe tjera. Ana profesionale pak a shumë, po thuaj se marrin gjithë, sepse ato punojnë, kanë punuar dhe nuk vjen atje jurist me 3 vjet e 5 vjet, kupton? Vjen jurist
më specializuar, përfshihet edhe vetë si janë punë, krahas tjerave. Pra, nëse anën pasurore nuk është aq e lehtë të zbulosh ato. Plus edhe ata që kanë marrë për mendimin tim, një pjesë e tyre që kanë marrë, edhe ata kanë kaluar me paterica anën pasurore. Efektivisht. Dhe po ta bëje më strikt atë verifikimin pasuror, ndoshta edhe gjysma me që kanë kaluar, dhe ata gjysma mund të ngelen. U tha që do të pas kësaj krijohet mundësia edhe për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, apo dhe për të zgjedhur prokurorin e përgjithshëm. Pse po vonohen këto dy? Megjithëse edhe prokurori i përgjithshëm është figurë qendrore, po më tepër prokurori i përgjithshëm në këtë fakt nuk e pengon këtë reformë momentale, nuk i sjell ndonjë gjë të madhe sistemit drejtësisë, është prokurori i ri i përgjithshëm apo nuk është? Me gjasa shumë për mendimin tim, sepse është një prokuror i përgjithshëm. Ekziston. Nuk është si gjykata e lartë për shembull, ose si gjykata kushtetuese që i thonë se është, po de facto nuk funksionon. Nësa prokurori i përgjithshme është një prokuror i përgjithshme. Do jetë as do jetë kjo, është e dorës dytë, mendoj që kjo do të jetë prap, personalisht, po të pyes mua kush do jetë, kjo do jetë prap. Është një ndër 3-4 që kanë kandiduar, e cila ka mundësi shumë që të jetë prap në këto 3-4. Ju thoni sepse është kompetencë e kuvendit, kjo është kompetencë e kuvendit. Kuvendi a zgjodhi këtë, pse mos ta zgjedh prap? Me logjikën e curisë asaj. Pra, është më tepër ky kuvend që s'ka opozita, se atë vizion në 64. Jo, pikërisht. Opozitë që s'di të lexoj fjalimet në kuvende. S'di të lexoj, po dhe në të kaluarën dëgjoj opozitë, 10-15 deputet janë aktiv. Nga 120, vetëm 22 palë bashkë marrin pjesë aktive. Se 120 tjera janë për të ngritur dorë, dieta se si janë parlamentet. Në Shqipëri kështu ka qenë parlamenti, po thoj se gjithmonë. Por kjo pozitë që ka 74, ja po quajmë ato që janë bashkuar, nuk e kalon dot zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm ose prokurores përgjithshëm apo kështu quhet, prokuror përgjithshëm, pa pasur miratimin e tyre se duhet minimale 84 deputet. Nuk duhet me 71 siç ka qenë në legjislacionin e kaluar. Pra ajo është si është opozitë, pa ato nuk kalon dot. Prokurori kalon pasaj se kushtetuesa. A mendoni ju se prokurori përgjithshëm e përkohshme mund të rizgjedhet për arsye se ka mbështetjen e qeverisë? Jo, nuk lidhet qeveria fare këtu. Nëse bëjmë analogjinë qeveria dhe parlamenti është i njëjtë, nuk mund ta bëjmë dot të, sepse qeveria ka funksione ekzekutive, ndërsa parlamenti ka detyrë kryesore është legislativi, nxjerr ligje, e kupton? Pra, nëse themi që ky është dhe deputet dhe ministro, kështu ministro, tjetër puna në këtë aspekt. Por këto kalojnë me qeveri, nuk ka asnjë lloj kompetencë qeveria për të shtytur, për të negociuar e tjerë. Kuvendi po, ka. Po, dhe kuvendi në lidhje me zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm e ka këtë, nëse kuvendi për shembull nuk plotson dot 84 deputet, 84 vota. Atëherë prokurori përgjithshëm nuk zgjidhet asnjëri nga ata që është dërguar. Po, ata 3. Në rastin konkret ata 3. Por, nëse nuk zgjidhet, ose nëse ata nuk bien dakord, atëherë ka zgjidh ligji që mos ketë stopim, mos ketë ngërç. E ka zgjidh. I pari në listë dërgohet. Kush do të jetë i pari nga ata? Nuk e di mende kush do të jetë i pari. Është e drejta e propozuesit. Nëse do të vihet pra Arta Marku e para ose një nga ata 2 tjerë i pari, dhe kuvendi nuk bie dakord të zgjidhet ajo që është i pari në listë. E ka zgjidhur, pra nuk ka stopim në këtë rast. Është zgjidhje e mirë. A mendoni që do ketë më tepër pavarësi sistemi i prokurorisë pas miratimit edhe funksionimit të SPAK-ut edhe të organeve tjera? Nga kryeprokurori, po flas. Po, nga kryeprokurori ka 2 vjet që ajo me fjalë ligji ka 2 vjet që ka zgjidhur që nuk ka më varësi prokurori në çështjet konkrete. Pra, prokurori përgjithshëm nuk të urdhëron as arrestoje, as ik pas arrest. Nuk ka. Po tesh nga puna, të shkon prej këtu në Kukës. As nuk të do të ka puna. Pra, nuk të heq, po nga Tirana çon Kukës. As nuk të do të më në të ardhmen nga kjo sepse është organ tjetër. E ka KLP-ja. Pra, është vetëm një organ që kush do vjen kuvend do përfaqësoj prokurorin, natyrisht do vjen prokurori përgjithshëm. Me statistikat, pra figurë administratori i sistemit është një administrator i sistemit, siç mund të jetë me fjalë një president pa kompetenca. Pra, vendos gjithçka kuvendi, po gjithsesi përfaqësimin e shtetit në mënyrë honorifike e bën presidenti, ose
Kjo është vetëm një përfaqësuese para një organe më të larta për konferencave tjera. Nuk ka kompetenca konkrete për çështje konkrete. Se këtu vuan, në fundin Shqipëria këtë vuan për çështje konkrete. Ajo mund t'ja punësime të ndryshme që më kujdes, ose e tjera. Por shembull, ka një akuz për Edi Ramën, na vendos dot ajo? Nuk vendos dot ajo, sepse është ngarkuar dikush tjetër. Ajo po ndërtohet, një strukturë e posaçme. Ndaj Edi Ramës, ndaj Sali Berishës, ndaj Lulzim Bashës, mora këta 13, ose ndaj presidentit. E të tjerë më poshtë është aty më e lehtë për të bërë. Pra, ndaj këtyre është struktura posaçme që do të krijohet, si thamë në fillim pritet të krijohet së shpejti, ajo do të ketë kompetencat dhe mundësinë për të hapur dosje dhe për të çuar para gjyqit dhe të vërë para përgjegjësisë personat e lartë shtetëror ose deputet e tjera, funksionet e larta shtetëror. Gjatë një interviste të kohët fundit, pas vendimit të fundit të BE-s, kryeministri Rama u deklarua se do të kërkojë dënim penal edhe për drejtuesit e drejtësisë, ish prokuror edhe ish gjykatës, të cilët nuk e kanë kaluar vettingun. A ka të drejtë? Për të kërkuar, nuk ka njeri që e preshon nga kjo drejt. Është një drejt, çdo qytetar mund të drejtohet organit kompetent dhe i kërkon për filluar një çështje penale, një ndjekje penale ndaj dikujt. Po rëndësi ka këtu jo kush kërkon, se kërkesa mund të bëhet shumë. A ka kompetencë kryeministri për të ndikuar? Nuk ka. Po pse deklarohet Rama që thot unë do t'i dënoj, do t'i çoj në burg? Po qeveria nga ana e saj është kontrollon gjithë jetën ekonomike të vendit. Dhe konstaton një diçka në punën e saj. Një shkelje në punën e saj. Atë e ja sugjeron organit kompetent shtetëror. Kush është në këtë rast? Është prokuroria që do krijohet në këtë rast. Kjo prokurori do ajo kryeministri është në cilësinë e denoncuesit. Në cilësinë e denoncuesit është kushdo. Po ka të drejtë iniciativë legjislative që të krijojë ligje që të dënohen të gjithë ata që sipas ligjit aktual të vettingut mund të vetë deklarohen që nuk duan të bëjnë pjesë e sistemit drejtësisë dhe janë shmangur. A ka iniciativë legjislative kryeministri? Po ka. Sepse është kryeministër dhe në Shqipëri dhe gjithë botën, kryeministri mund të bëjë për ndryshimin e ligjit. Po, mund të propozojë një kod të ri penal, mund të propozojë, jo të vendos. Dhe këto është organi legjislativ që mund të ndryshojë sipas ligjeve. Ca ligje kërkojnë shumicë të cilësuar, ca ligje me fjalë vota 71 vota, që është gjysma. Por këto ligje kushtetuese ose atë kërkojnë shumicë të cilësuar, të cilat natyrisht duhet dhe vota e opozitës. Pra s'bën dot kryeministri asnjë gjë nga ato. Ndërsa për të denoncuar është e drejtë dhe është dhe fusha e tij politike që çdo në anën tjetër sot lideri i opozitës Basha thot do i dënoj të gjithë këta kur çestat e kashës ka. Pra është një propagandë politike dhe jo asnjë gjë ndërhyrje dhe asnjë presion. Sot, nesër me një fjalë më saktë sot, kur themi sot kemi pasi të fillojnë punë këto strukturat e posaçme të specializuara, atëherë ato s'kan asnjë lloj varësie dhe asnjë lloj frike të mundshme se deri dje vërtet s'kishin varësi. Po ai kur të merrte ai si qeveri për shembull dhe të thoshe ndërhyrje dhe transferohesh ti, se prokurori i përgjithshëm e bën ata për shembull. I thoshte prokurori i përgjithshëm bëj kështu. Po prokurori i përgjithshëm urdhëron të varësit, pra indirekt kishin një frikë normale, ai varësi thotë mos të prishë kryeministri. Nëse sot s'ka asnjë lloj lidhje të tillë. Të shpresojmë që të jetë kështu me gjatë. Teorikisht është kështu, praktikisht të presim dhe të shikojmë. Okej. A ka ndikuar faza e realizimit të vettingut në pengesat që hacen Shqipërisë edhe Maqedonisë në këtë rast për të filluar bisedimet me BE-n? Mendoj që ndër përparësitë kryesore të Shqipërisë, në përgjithësi, nuk po as pozitën as opozitën, sepse në reformën në drejtësi, pavarësisht se kush ka kontribuar më tepër, se dihet ai që është pushet do kontribuojë më tepër se sa ai që, por pa dakordsinë e dy palëve nuk bëhesh dot reforma në drejtësi. Nuk do fillonte dot. Pra, në këtë kuptim ndër përparësitë më të mëdha të Shqipërisë në sy të huajve, po e quaj BE-n të huaj, pra ka qenë nisja e reformës së drejtësisë. Dhe
ecja reformës drejtësi. Pra, nëse ka ndikuar pozitivisht, jo negativisht, reforma drejtësi, megjithëse nuk ka arritur. Megjithëse statusi ende nuk është realizuar. Nuk ka arritur plotësisht, por ka një gjë, Evropa nuk mund t'i kërkoj dhe mund të fajsoj qeverin ose politikën, marrë politikën shqiptare, ose Shqipërinë total, se në fundit hapja e negociatave nuk do bëhet për qeverinë, do bëhet për Shqipërinë. Pra, dhe pasojat të mirat të këqija, natyrisht më shumë përfitime nga hapja këtyre ka ai që është qeveri, sepse është propaganda politike pasaj, është tjetër aspekt. Po, në kuptimin e përfitimit të real, ne të dyve të pakën se duhet shumë se kush do të fitoj. Na duhet, a fiton populli? Po, fiton Shqipëria. Por ato nuk u hapën. Tani, në këtë kusht, reforma në drejtësi ka pikët pozitive për të hapur. Pra, reforma në drejtësi nuk është negativitet për Shqipërinë, megjithëse është mbaruar, por është pozitivitet. Dhe të shtojmë në diçka, ne të gjithë ankohemi, të gjithë, me fjalë, kemi e drejta dhe ankesat tona për vonesën. Po, tek po shikoja para disa ditë që riktheva atyre të reformës në drejtësi, reforma në drejtësi që në aktin fillestar thoshte që marron brenda vitit 2021. Pra, nuk ka rritur ne pa gjykat kushtetuese edhe një vit. Kur themi mbaron, ka parasysh ka kaluar 800, me fjalë është rregulluar gjithçka. Po kjo gjykata kushtetuese dhe prokurori i përgjithshëm është shumë e lehta. Po gjykata kushtetuese mund të vazhdojë, me fjalë, nëse na gjen ata që premtojnë, po themi po përsit premtimet e atyre. Mendohet që brenda vitit duhet të këtë maruar dhe problemi i gjykatës kushtetuese. Megjithatë, është një nga çështjet që ka ngritur edhe në një nga pikat e Gjermanisë për kushtet e shtuara për të realizuar për dhënë ponë gjermanë. Megjithëse gjermanët e dhanë ponë për Shqipërinë, po i vënë këto kushte që të plotësoheshin brenda një faze caktuar kohore. Tani, me që Shqipëria nuk u pranua që ta bisedimet, a mos zbehet presioni për të plotësuar këto drejtimin e këtyre veprimeve të reformës drejtësi? Pozita shqiptare, me fjalë, ose kryeministri dhe drejtues të Partisë Socialiste, se këto janë është pozita e vetë me tani. Rrallë herë qëllon që të jetë në pushtet vetëm një forcë politike. Nuk po e futem analizës pse, po gjithsesi ajo është pozita, është qeveria, është parlament. Dhe ka deklaruar që këto reforma ne Evropa na i kërkoi, po dhe sikur të mos ndodh asgjë nga Evropa, ne do t'i bëjmë sepse Shqipëria nuk ka rrugë tjetër veç futjes në Evropë. Pra kjo është një augur i mirë që në fundit augur apo është thjesht një justifikim politik? Në çdo gjë politikani e shikon dhe anën politike, fut dhe propagandë, fut edhe, me një fjalë, bën gjithçka për të shtuar kredibilitetin e vetë në ata që do t'i zgjedhin nesër. Pra, kur do ketë votime ose zgjedhje të reja, ne nuk e dim, po dim ligjin që ka 21-shin. 21-shin është larg e zhapur. Efektivisht, është larg dhe hapur. Dhe fillon që tani që mos i quhet negativitet, mos i quhet, me një fjalë, mos të shtohen kërkesat e opozitës për shembull që jep dorëheqjen, e tjerë të mundshme që qeveria i shmanget me këto propagandë parandaluese. Por gjithsesi Shqipëria, edhe po do qeveria, e parlamenti bashk, Shqipëria tani e ka përcaktuar drejtimin e saj perëndimor. Të tha dhe kryeministri, domethënë, duke bërë një aluzion me Serbinë, që Serbia shef 360 gradë dhe nga Rusia dhe Shqipëria ka drejtimin e vet. Ka përcaktuar dhe kjo është pozitivitet nga të dy forcat politike, nga të dy, pra cila do forcë politike ta marrë Shqipëri, qoftë majta, qoftë djatha, drejtimi perëndimor i Shqipërisë është i përcaktuar. Kjo është gjë pozitive për të gjithë ne, sidomos ne që jemi në Amerikë. Kështu që është e përcaktuar. A mendoni që ka luajtur rol në vendimin e Francës emigracioni i paligjshëm apo kërkesat maksimaliste për azil politik në vendet e Bashkimit Evropian? Qa mendonte Franca më mirë se Merkeli nuk mund në diskutimin e bërë nga Merkeli përfshihet gjithë qëllimi dhe fajësia për shqiptarët, se fajësi nuk ka, çdo shtet, jo Franca që është kryesor, se Franca e Gjermania janë dy më kryesorët, po Merkeli e tha, ne të gjithë ishim jemi shumë të dëshpëruar, tha që Shqipëria nuk hap negociatat. Gjithsesi demokracia dhe rregullat e BE-s janë të tilla, tha që vetoja franceze
nuk tha as vota kundra e Danimarkës apo Hollandës. Nuk e tha dhe këto, sepse ato dyja mund të ktheheshin, de facto mos isha Franca, sa ashtu, po të shikojmë ne në vazhdimsi, Hollanda vërtet doli kundra, po tha, në rast se parlamenti hollandes, me gjithsesi ishte kundër, në rast se jemi të vetëm, kjo joja jonë do të thënë po. Pra, nuk ishte kundër. Nësa vetoja franceze ka dy arsye kryesore për ta shkuar. Franca u akmor në radhë parë ndaj Gjermanisë. Se bëhet luftë edhe në mes të dhënave, po me fshehur. Me fshehur dhe e dukshme po me fshehur. Sepse gjermanët, francezët nuk vuan dot atë që deshin në Parlamentin Evropian. Kjo është lufta e brendshme. Është lufta e brendshme e tyre, po është lufta dhe gjeopolitikës së tyre. Interesat gjermane janë më tepër për Ballkanin se sa interesat franceze. Jo vetëm kaq, po Gjermania nëse do vëmë dy, kush u thënë Bashkimin Evropian, u thënë dy, Gjermania dhe Franca. Po nëse do caktojmë një, të gjithë thonë Gjermania është jashtë. Dhe në këtë kuptim, Franca ka mendon dhe vepron. Çdo gjë nuk do vendosë si thot Gjermania, po do vendosë siç dua unë, siç dua unë. Plus që opinioni i brendshëm në Francë është mbi 80% që nuk duan ndryshim të statusit të Bashkimit Evropian. Nuk duan të futen në Bashkimin Evropian në vende të tjera. Po presidenti e di që nesër nga i popull zgjidhet. Dhe nuk mund të dalë haptas. Kjo ishte një veto e Francës dhe ato tjera janë pretekse. Kjo është veto e Francës, arsyetimet e veta politike dhe politikës brendshme. Tash ka një pyetje tjetër. A ka përgjegjësi qeveria për mos realizimin e kësaj ëndre shekullore të shqiptarëve në këtë rast? Shqipëria në këtë rast ishte para një provimi që ndaj saj të hapeshin negociatat për të plotësuar detyrat të ngarkuara, se negociatat të kanë. Hapja negociatat me një fjalë, do të japim detyrat që do plotësosh derisa të futesh. Edhe mbas i futesh bëhet njësimi i legjislacionit të brendit. Jo, para se të futesh bëhet. Jo, para se të futesh do bëhet edhe njësimi. Po një ndër detyrat është edhe njësimi i legjislacionit për shembull. Ato tjera ngritja ekonomike, që ka dhjetra dhe qindra detyra të cilat për ditë shtohen dhe nuk janë siç kanë qenë fazën e parë, që dhe me buxhet të falsifikuar fut Greqia RB. Qartë, kryeministri Rama ka drejt në një aspekt kur thotë që kushtet për Shqipërinë janë më të rënda se sa të vendeve që janë anëtarësuar më para Bullgarisë. Ato janë që ka plotësuar këto kushte. Po tash, për të caktuar fajësinë e qeverisë ose të çdo në përgjithësi, edhe një person që merret penalisht, edhe ai do të vërtetosh fajësinë. Po, për të pasur fajtor një njeri, duhet shikojmë, a ka çfarë detyras nuk ka plotësuar. Pra, nëse mësuesit caktojnë një grup detyrash, dhe ti nuk ke plotësuar këtë, mësuesi thotë ngelen klas. Po ngelen klasi, drejtori i shkollës duhet ta sidomos. Po kur ti ke 7, 8, 9, 5 këto, drejtori i shkollës hedh mësuesi firmën aty hedh drejtori. Po drejtori është detyruar të hedh firmën, kalove. Po jo s'do drejtori të hedh firmën. Atëre s'ka qa bërë, a i ka kaluar, po zot drejtori që të në firmën. Pra, nëse ke realizuar gjithë detyrat, nëse nuk ke asnjë mangësi në realizimin e detyrave, atëherë nuk mund të jetë fajtor ai person që ka zbatuar gjithë detyrat. Sepse komisioni i posaçëm i ngarkuar vetë nga BE-ja tha haptas që Shqipëria ka plotësuar gjitha kriteret që i kishin vendosur deri në atë moment. Por shumë një nga çështjet në që unë insistoj shumë edhe në 9 pikat e Gjermanisë është çështja e pronës. Është një varr i ngrehur në të gjithë sistemin ekonomik shqiptar dhe juridik problemi i pronave. Grabitjet e pronave, ligji 7501 i kohës Ramiz Alis vazhdon të jetë aktiv, personat caktuar e kanë hedhur në gjykatën ndërkombëtare Strasburgut, kanë fituar, edhe Gjermania ka pasur raste të tilla dhe me biznesin gjerman në Shqipëria. A mund të jetë kjo një presion që në fund të fundit Shqipëria të bëjë hapa edhe në këtë drejtim? Kur themi për pronën, nuk përcaktohet dot një ligj i caktuar ose një fushë e caktuar, po themi pronën përgjithësi. Natyrisht, ato janë detyra që do vijnë ndaj shtetit shqiptar për të realizuar në të ardhmen. Ndërsa për ligjin për ndarjen e tokës, atë ligj i famshëm që është më shumë komunist se sa ligj i Borges ta quajmë, efektivisht ai ligj është tepër e vështirë të zbatohet në Shqipëri.
për mos të ne pamundur. Sepse dhe këta që po e shfryzojnë tani, kanë investuar mjaft tokë, kanë bërë, nëse në thejishin, ishte të prele, sepse atë e kishin gjithë dhe ndaje, nuk ishte pronar. Sot ta pronar kanë investuar, kanë bërë shtëpi, atje kanë bërë sera, kanë bërë të tjera. Pra, lind një katraur e arshme, pra, më mirë një padrejsi apo një katraur e arshme, këtë dhe unë nuk di ato është shtirë të japësh përgjigje, sepse të dyja nuk asnjëra prej tyre s'është e mirë. Të dyja të këqija. Vërtet, nuk mund të kemi një vend mirëfillt kapitalist, të jemi antari i BE-s pas zgjidhur të këtë problem, sepse s'kemi dot, se nuk ka ndron dot më atë ligj. Derisa dhe aq më tepër të shpresojnë ta ndrojnë qeveri e majt. Kur dhe e djatha ka qenë pothuajse barabartë janë ato në pushtet, dhe ato që janë të djathtë për efekte elektorale nuk kanë guxuar të ndrojnë. Pra, megjithatë BE-ja, përfshirë dhe Gjermaninë, kur është puna për një mangësi, do detyrohet të kaloj këtë mangësi. Pra, të bëjë, pra nuk u plotësuan këto, do të kaloj, si puna e një zësi, po sta një gjë, po këtë thënë 5 gjëra, 7 gjëra s'merë 10, po mbi 5 merë. Edhe puna e Shqipërisë do të kalonte për këtë, vetëm për këtë. Po flasim për ta kaluar. Për ta kaluar sa të filloj procedura. Mirë, nderuar avokat, faleminderit për analizën e hollësishme. Ne do të kemi të ftuar për çështje të tjera që lidhen edhe me problemet juridike, por ishte auguri mirë fakti që SPAK do të filloj nga puna dhe prandaj edhe ju ftova, masi ky problem ka kohë që zgjat në jetën e brendshme të Shqipërisë politike dhe juridike, ka implikuar forcat të ndryshme politike, por na intereson të gjithëve, jo vetëm njerëzve tanë që janë në Shqipëri, po dhe neve këtu, sepse sado jemi të lidhur me vendlinjen. Faleminderit. Faleminderit juve. Yeah.